Në gjysmën e parë të sezonit, ekipi i Veliçikut ka bërë një paraqitje përgjithsisht të mirë, teksa e ka mbyllur atë në vendin e 6. Megjithatë, në momentet e caktuara është ngjitur deri në vendin e 4 në renditje. Objektivi i tij dihet, qëndrimin e kategorisë dhe kjo mund të arrihet fare lehtë, nëse Koplikasit në fund të fazës së dytë renditen në 5-shën e parë. Por kjo duket paksa vështirë dhe këtë ka kuptuar qartë edhe vetë trajneri Besnik Duli, i cili nxjerr në pa edhe një problematik tjetër, atë të mungesës së lojtarëve të duhur në skuadër. Sipas tij, kontingjenti aktual është shumë i cunguar dhe për këtë arsye gjatë janarit duhet tentuar patjetër që ekipi të përforcohet me lojtarë të tjerë. Unë mendoj se ne kryesore kena objektivin primar, pra qëndrimin në kategorinë e parë, kurse pesja nuk ka kena asnjëherë në objektivat tona, pavarësisht se ne kena luftu dhe kena marr pikë, ndoshta më shumë se sa e kena menuar gjatë fillimit të kampionatit, por unë mendoj që gjithë shunat duhen përgëzuar për grintën, për zhvillimin e ndeshjeve dhe lojën e bukur që kanë zhvilluar gjatë gjithë kësaj faze dhe ju uroj fundvit të gëzuar, krishtlindje të gëzuara dhe vitin e ri mendojmë që ta kemi ekipin më të konsoliduar dhe me një kontingjent më të plot, sepse ekipi jem lën shumë për dëshiruar për sa i përket kontingjentit të lojtarëve. Veliçiku mbylli vitin 2018 me humbje ndaj Vllaznisë, ndërkohë që vitin e ri do ta nisë një sfidë shumë delikate, atë që do të luajë në Peshkopin ndaj Korabit Vendas. Nëse Koplikasit marrin pikë në këtë ndeshje, atëherë shanset për 5-shën e parë mbeten të hapura. Në rast të kundërt, duhet t'i bëjnë llogaritë ndryshe.